komanda mbështetëse, si një nga strukturat kryesore të forcave të armatosura, luan një rol të rëndësishëm për mbështetjen e njësive dhe reparteve të forcave të armatosura, në kompletimin me personel, mbështetjen logjistike, furnizimin me materiale, mbështetjen me transport e të tjerë. Mbetet padyshim një nga arritjet më të mëdha të shtetit shqiptar dhe në të kuadër edhe të forcave armatosura të Republikës së Shqipërisë. Ky antarësim tregon në radhë të parë se shteti dhe forcat armatosura të tij kanë arritur ato standarde të cilat janë të mosdoshme për të bërë një antar i denjë, një organizatë kaq të fuqishme siç është NATO-a. Dhe në këtë kuadër unë falenderoj të gjithë ata që kanë bërë të mundur me punë dhe kontributin e tyre të arrijmë këto standarde. Por njëkohësisht unë dua të theksoj se ruajtja e këtyre standardeve, përditësimi i tyre në raport me ato kërkesa që ka sot NATO-a për forcat e armatosura është pjesa më e rëndësishme në të cilën në mënyrë të veçantë efektivat e komandës mbështetëse janë fokusuar. Në ky ngelet për të ardhmen, në një mënyrë edhe angazhimi ynë më i madh, pasi me partnerët tanë, me aleatët tanë tashmë, ne nuk do të ballafaqohemi më me standardet kaluar, por me standarde të përditësuara të cilat janë të shumta në të kuadër. Kështu që komanda mbështetëse, efektivat e saj, por jam i bindur natyrisht dhe këto vinë në raport me porosit të tyra dhe uzimet që vinë nga Ministri e Mbrojtjes Shtabi përgjishëm për luajtjen dhe përgjithsimin e tyre. Aktualisht jemi të fokusuar në konceptet të reja për mbështetjen logjistike. Natyrisht, kjo strukturë që kemi ka kontributet të jashtëzakonshme, është një strukturë që ka plotësuar standarde, por në këtë proces, në kuadrin kur edhe vetë kjo struktura e NATO-s ka një tendencë të vazhdueshme transformimi, edhe ne si komandë logjistike jemi drejt konsolidimit të një koncepti të ri të mbështetjes logjistike. Në gamën e detyrave që përmbush kjo komandë, spikat aktiviteti në mbështetje të popullatës për përballimin e emergjencave civile, ndërtimin e urave dhe përmirësimin e infrastrukturës rrugore. Regjimenti i infrastrukturës, i krijuar në vitin 2007, përfshin në strukturën e tij batalionin xhenierëndërtues, Institutin Gjeografik Ushtarak dhe Institutin e Projektimeve të Mbrojtjes. Kjo njësi mbështet forcat e armatosura për përmirësimin dhe zhvillimin e infrastrukturës, administrimin e pronave, sistemet e informacioneve gjeografike si dhe merr pjesë në përballimin e emergjencave civile. Regjimenti i infrastrukturës aktualisht përbëhet nga disa nënë reparte me të cilat mund të realizojë dhe po e realizon më së miri misionin e vetë. Si që janë Instituti i Projektimeve, Instituti i Gjeografisë, i cili ka një karakter edhe më të gjerë se sa vetë regjimenti, është i nivelit kombëtar, si dhe një batalion xhenierë ndërtues me anë të cilit ne realizojmë një pjesë të mirë të misionit tonë, ku po përmend këtë, mbasi misioni jonë është disi më i gjerë, është kontributi ose përmirësimi i infrastrukturës së forcave tona të armatosura. Pa anashkaluar këto, mbasi kohët e fundit kanë pas prioritet për shkak të situatës në cilën jemi ndodhur, kanë qenë emergjentat civile,
në përmirësimin e shumë rrugëve apo dëmtimeve apo fatkeqësive natyrore që kanë ndodhur. Batalioni Xhenjero ndërtues, si pjesë e rëndësishme e këtij regjimenti, është krijuar më një korik të vitit 1968. Aktiviteti që ka kryer ky repart në historinë e tij më se 40 vjeçare në mbështetje të popullsisë civile, është i prekshëm dhe i dukshëm në çdo skaj të vendit. Xhenjerët, krah strukturave të tjera të forcave të armatosura, kanë marrë pjesë në përballimin e situatave emergjente të shkaktuara nga shkarjet e tokës, rreshtet e shiut dhe dëborës. Këtë dimër, ata morën pjesë në zhbllokimin e rrugëve nga dëbora në disa prej akseve kryesore, si në Burel Peshkopi, Puk Qafe Malit, Librazh Stërblev dhe në Malin e Dajtit. Gjatë këtyre dy viteve të fundit, batalioni ka qenë angazhuar dhe ka ndërtuar rreth 15 tura në të gjitha komunat dhe bashkitë e 12 qarqeve të vendit tonë. Gjeografia e ndërtimit të këtyre urave përfshin veriun, që nga përfshin një territor shumë të gjerë nga veriu deri në jug të Shqipërisë. Kështu mund të përmendim ndërtimin e urës në Shal, Dugagjinë, në prefekturën e Shkodrës, në prefekturën e Kuksit, në komunën Margege të rrethit Tropoj, në prefekturën e Peshkopis, në komunën Komsi të rrethit Burrelit, në prefekturën e Tiranës, në përndërtimin e disa urave në komunën Baldush, shumë që komuniteti ishte shumë interesuar, në bashkin Kavaj, mund të përmeni ndërtimin e urave në prefekturën Elbasanit, ku mund të saksojmë ndërtimin e dy urave shumë të rëndësishme, njërën shumë të rëndësishme mbi lumin Shkumbin, që shkon dej në apsir dritë dhe dej në 20 metra, në prefekturën e Gjirokastrës, mund të përmenim urën në komunën Petran, që edhe kjo ka një apsir dritë dhe dej në bi 20 metra, mund të përmenim dhe së fundi, batalionin ndërtoj urën Beli në prefekturën e Gjirokastrës në komunët e rrethit Sarandë. Urat janë simbolika e xhenjerëve. Aktualisht, numërohen rreth 60 ura të tilla të ndërtuara nga xhenjerët nga Vermoshi në Komispor, në çdo skaj të Shqipërisë. Këto ura kanë lidhur jo vetëm brigjet e lumenjve, por ato kanë bashkuar dhe afruar më shumë banorët me njëri tjetrin. Shumë, këto ura kanë lehtësuar komunikimin e banorëve duke ndikuar ndjeshëm në zhvillimin ekonomik dhe kulturor të këtyre zonave. Këtu kalonin në njëmur pasarel që ishte shumë e dëmtuar, bile janë mëtur dy veta këtu në këtë Shkumbin, për arsye se ishte ura me drasat kalta dhe kështu që ishte një ura jashtë normave gjitha. Unë jam nga fshati Gjyre këtu, ky fshat është 1800 banor, është gjithë një problem shumë i madh me këtë urë që ne dalim çdo ditë, unë bilet kaloj 3-4 herë në ditë këtu. Dhe gjithë fshati këtu do kaloj, s'ka tjetër. Mjetet fshati Gjyre i linte çdo material, e linte këtu në te ura, edhe bajnë më krah këtu, një orë më krah lartë, thash, qimento, qërë të kishin. Sa u bë ura, kjo ura tash që u bë kjo ura e re, tash që ne bëri ushtria, e falenderojmë ushtrinë për këtë që na bëri. Fshati Gjyr ka filluar ndërtimet, bën atë punë shumë e mrekullueshme, ka filluar rrugët në Gjyr, që ja bën një punë e mrekullueshme me urën që na u bë. Na ju falenderoj dhe juve dhe suksese edhe të ndërtoheni gjithmonë për mirën e popullit këtu.
realizimin e mjaft projekteve të rëndësishme për përmirësimin dhe ndërtimin e infrastrukturës rrugore, ndërtimi i sjellsash, rikonstruksion e shkollash e të tjera. Për të vlerësuar, është kontributi i rëndë në rekonstruksionin dhe ndërtimin e infrastrukturës rrugore kombëtare si zgjerimi i segmentit rrugor Llogara-Palas, rikonstruksioni i rrugës Bogov-Çorovol, ndërtimi i segmentit rrugor Tropoj-Qafmorin, ndërtimi i segmentit rrugor Milot-Rëshen, pjesë e aksit kombëtar Durrës-Kukës-Morin. Krahas zbatimit të projekteve të infrastrukturës kombëtare, trupat gjenire kam patur një angazhim mjaft të gjerë në drejtim të mbështetjes të projekteve në përmirësimin e infrastrukturës të rrugëve rurale në mjaft bashki dhe komunat të vendit nga veriu në jug të Shqipërisë. Për të vlerësuar, është mbështetja e dhënë për zbatimin e projekteve për përmirësimin e infrastrukturës rrugore në disa komunat të vendit, si Dzibër dhe Melan, në qarkun e Dibrës, në komunën Pajov, për Parim dhe Mollas në qarkun e Elbasanit, në komunat Dukaj, Luftin, Piskov e Pajov, në bashkin Kërcyr të qarkut të Gjirokastrës, në komunat Baltushk e Zalbastar dhe bashkin Vor të qarkut Tiranë. Vitet e fundit, komuniteti ka pasur një bashkëpunim mjaft të suksesshëm me forcat e armatosura. Bashkëpunimi ka konsistuar në ndihmën konkrete me efektivitet shumë të lartë për punën që kanë bërë me mjetet e ushtrisë, për sistemim rrugësh, sistemim hapje rrugësh, zgjerimi tyre, shtrim me çakëll, dhe punimet të kësaj natyre në disa zona të cilat ato kanë pas problem lëvizjen e mjeteve edhe në kohë të thatë, jo më në kohë të me lagështinë e dimër. Bashkëpunim ne me forcat e armatosura kemi bërë disa rrugë të tilla duke i zgjeruar rreth 6 metra gjerësi, gjithsej mund kemi bërë rreth 15 kilometra rrugë, deri në sistemimin e rrugëve që lidhin dhe parcela arash, të cilat ku kam pasu të mbjela ose vreshtari në disa fshatra, të cilat kam pasu plantacionet të konsiderushme. Theksoj me këtë rast që duat i përshëndes të gjitha ta ushtarak të cilit punuan së bashku me ne, bile një periudhë kohë ka qenë periudhë dimrit, janar shkurt, në një kohë shumë të vështirë, ata kanë bërë punë të shkëlqyer, me mjetet e tyre, me sakrificat të pa imagjinueshme, në qoftë se ato do të gjykon, në qoftë se do ishin, edhe qoftë dhe firmë private, për ata angazhimat për kushtim maksimal që kishin ata djemë, ata komandantët të tyre, të cilët e shfrytëzonin kohën maksimalisht, e shfrytëzonin, do të thënë, nuk abuzonin me mjetin, do të thënë, dhe mjetin e ruanin si sytë e ballit. Do të thënë, ishte me gjithmonë për të marrë shembull nga i grup punonjësish që punuan me neve bashkë me komandantët e tyre. Kryesorja ka për të theksuar ishte se ata kishin dhe një të gjithë ushtarët, do të thënë, manovratorët, shoferët, oficerët të nivelit të parë dhe të dytë, ata kishin një marrëdhënie të shkëlqyer me komunitetin. Ka sa ata, pa kohë që dënë të këtu kur ikën, të gjithë komunitetin ngeli, do të thënë, i merrte malli për ta, dhe thoshin, do vini prapë? Kontributi i trupëve gjenie të komandës mbështetëse të ushtrisë në komunën e Pajovës ka qenë, mund të them me mbështetjen e plotë dhe pas një lloj hezitimi shumë i madh. Për arsye sepse këto
trupa, në përmjet mbështetjes që na ka dhënë Ministria e Mbrojtjes, në përmjet këtyre trupave, kemi arritur të bëjmë mundur një ur në fshatin Gryksh, e cila ka qenë një ur ëndër për banorët e atij komuniteti, dhe unë jam shumë mirënjohës këtyre trupave gjenjere të komandës mbështetjes, pasi pas përfundimit të urës dhe në vazhdimin e lidhjes kësaj ure me dy rrugët që bën të mundur lidhjen e fshatit Gryksh me rrugën nacionale që lidh Elbasanin me Peqinin, kanë hapur dhe kanë bërë të mundur edhe hapjen e trases rrugës ekzistuese nga fshati Paulesh në drejtim të fshatit Baldush të Tiranës, një rrugë prej 17 kilometrash ku kanë përfunduar rreth 11 kilometra dhe kanë ngelë një pjesë prej rreth 6 kilometra, i cili ngeli si rezultat i pasojës kohës së keqe dhe shirave që ka patur në këtë kohë. Por mbështetja që na kanë dhënë këto trupa ka qenë me të vërtetë e jashtëzakonshme dhe banorët e këtij komuniteti janë shumë mirënjohës. Të gjithë banorëve të fshatit Gryksh, që janë rreth 500 familje, i bie që forcat mbështetëse të ushtrisë kanë arritur t'i kursejnë çdo banori të paktën nga 2000 lekë në ditë, për arsye se të gjithë banorët, duke bërë të mundur qarkullimin nga poshtë, vetëm me naftën që kursejmë, thoshin duke dalë direkt në xhad, i bie që na ka dhënë Ministria e Mbrojtjes me këtë mbështetje që na ka dhënë me anë të trupeve xhenjere, rreth 2000 lekë çdo natë çdo banori. Për afro 2 vjet, forca dhe mjetet të batalionit xhenjerë ndërtues po kontribojnë në hapjen e disa segmenteve rrugor në komunën Margega i Tropoj, me gjatësi të përgjithshme 47 km. Hapja e segmenteve rrugore Dragobit Çerem, Çerem Burimi Gravës, Burimi Gravës Stane të Tërkusit, Piramida nr. 25, ka lehtësuar komunikimin dhe lëvizjen e banorëve, duke bërë më tërheqëse edhe për turistët vendas dhe të huaj që vizitojnë këtë zonë me bukuri për allohë. Efektiva gjenjere ka një prafisisht një vit e gjysëm që janë angazhuar në hapjen e një rrugë në Margega e Tropojës. Është një rrugë e cila del deri në kufi me malin e zinë në pjesën e lojë të saj. Një rrugë që një farë mënyre kryon lidhjen në shpirtërore të atyre njerëzve të këtyre krahinave. Këtë ne dhe gjithë efektivat e gjenjere e kanë ndjerë pasi ku kemi punuar dhe që vjojnë të punojnë nga gjithë ajo shprehje dhe angazhim i popullatës atyre zonave dhe falënderime që ata na kanë dhënë. Bile efektivat efektivi batalionit të gjenjës nga komuna e Margegaj ka marrë edhe një dekorat të mirë njohës për punin që ata kanë bërë dhe vijojnë të bëjnë në këtë drejtim. Ajo që unë mund të them është se sinqerisht kur e shikon këtë rrugë që vijon të hape dhe që do të jap nesër një frymëmarrje dhe komunikim shumë më të gjerë zonës së Margegaj me zonën përtej Kufirit, ndjejmë të kënaqësi. Kënaqësi që shprehet tek njerëzit që punojnë, kënaqësi që shprehet tek popullsia e zonës dhe që unë personalisht e shikoj edhe si një mundësi më të mirë ekonomike, të një lidhje shumë më të shkurtër në raport me lidhjet e tjera që aktualisht ekzistojnë në pjesë të Kjo medalje është vlerësimi më i mirë që i bëhet jo vetëm këtij batalioni, por është njëkohësisht edhe treguesi i mbështetjes dhe respekti që gëzojnë opinionin publik forcat e armatosura. Gjitha këto kontribute që aktualisht ka dhënë komanda mbështetëse, janë kontribute që janë vlerësuar shumë nga autoritetet tona të forcës armatosura dhe në mënyrë të veçantë edhe nga autoritetet civile. Në këtë kuadër, unë dua të them se kjo i ka ndikuar në mënyrë të veçantë edhe për forcimin e një lidhje bashkëpunimi shumë të mirë me komunitetet dhe mund të them ka qenë një nga gjërat që ne ka parafruar shumë më tepër natyrisht mbas atyre problemeve dhe ngjarjeve që ne kemi pasur më përpara. Kjo gjë ka qenë gjëja më pozitive dhe forca e armatosur sot unë them me bindje në të gjithë territorin e Republikës Shqipërisë shikohet me një admirim, shikohet si një forcë që kryon një të mirë materiale për njerëzit e zonave ku ato janë dislokuar, shikohet si një forcë
që vërtet bën gjëra që meriton të mbahet me forcë armatosu, të trajtohet dhe që të jetë pjesë e gjithë strukturave të tjera. Bataloni Xhenierë ndërtues është vetëm një element i strukturës së komandës mbështetëse. Ky model impakti i drejtpërdrejt në ndihmë të komunitetit është një pasqyrë e qartë e mbështetjes që ka gjetur popullata civile nga forcat e armatosura. Objektivat që kjo komandë ka vënë vetes janë krijimi i koncepteve të reja për mbështetjen logjistike, si dhe rritja e shkallës së sigurisë nëpërmjet demontimit të municioneve të tepërta. Suksesi i realizimit të këtyre objektivave është prioriteti i kësaj komande që tashmë ecën me hapin e NATO-s.